si çdo fëmijë në moshën time, do më thonë në atë kohë, kam pas fatin e mirë dhe fatin e keq. Fatin e mirë kam, e fatin e keq që ne kemi mbet pa prindin, babën, që është moshë të tre, unë ende pa i mbushur 8 vjetë. Por fatin e mirë kemi pas që kemi pas një nanë heroine cila, si çdo nanë tjetër, ka sakrifiku shumë, përkundër kushteve shumë të vështira ekonomike, ajo nuk u largu nga 4 fëmijët e saj, u mundu me gjithë sakrificën e saj të bëjë përpjekje dhe arriti që na edukoj, na shkolloj. Dhe sado që tjetojmë, ne kemi shumë bargjë për sakrificën e saj. Si fëmijë atë kohë, normal që po në qovë se flasim, ka shumë sende që mungojnë. Edhe në qovë se mendojnë për mikthy, është e pamundur për të mendu, jo për të realizu ato andrat e fëmiris. Por, ne duhet pajtohemi me fatin që kemi, fatin që ne përcakton jeta, fatin që ne përcakton Zoti, dhe duhet vazhdojmë tutje për të marrë forcë, për të ballafaqu me çdo sprovë që na vjen. Sfidat e jetës janë shumë të vështira. Nga një herë mendoj që thojnë fjalë e urtë popullore që sprovat forcojnë, nga një herë dhe dobësojnë, por unë mendoj që na kalitin, edhe ndoshta e kemi edhe një mundësi që dikush që ka, fatbarësisht që ka kushtet e mira, që të bëhemi model force për të tjerët, që duhet të vazhdu rrugën, mos kthy kokën prapa, por të vazhdojmë, jo t'ja kthejmë nanës, po thjesht jemi në shërbim familjes, jemi në shërbim të atdheut, jemi në shërbim të kombit, e cila, jon, unë mendoj që janë tri halka shumë të rëndësishme, që ne ka dhonë mundësi dhe Zoti, që është familja, kombi dhe adheu, dhe shërbimi është obligim dhe e në fëmijën e fundit. Dhe këtë po mundohem edhe ta bëjmë edhe unë si Adnan, por edhe si familje jemi mundu ta kryjmë këtë shërbim. Mosha ka qenë diku 8 vjeqar kam qenë. Motra e madhe ka qenë 10 vjeqar, vlau Avnia 6 vjetë e gjysë, kurse Armendi vlau vetëm 2 vjetë. Në qovë se duhet përgjigjem se cili ka qenë momenti që unë kam thonë të kisha babën, për kundër që kam 44 vjetë, unë thëmë edhe sot ta kisha babën. Por, apet thëmë, kur humë njerën prind dhe ne dim që njerës dhe tojnë është mbet jetim, jetim mbet në qovë se s'ki për kujdesje. Ne nuk kem qenë jetim kurë, për shkak për kujdesjes së nanës, sakrificës, dhe përkundër shumë sfidave që kemi pas si fëmijë, gjendjes tronë ekonomike, dashuria e saj, për kujdesi e saj, neve na ka mbush çdo zbrastin, edhe pse shumë vështirë, po na ka mbush çdo zbrastin të mungesës e prindit, sepse gjithë e dim, e veçanërisht në atë kohë, për shembull, femnat në atë kohë kanë pas vështirë të arsimohen, e kanë pas vështirë të punojnë, si kur që është sot, dhe prindi, babi, ka qenë krohu i djath, jo vetë për të mbajtë shpin, po për të punuar për shumë sende të tjera. Dhe neve, si fmi në atë kohë, në mungesë të babit, na është dashtë, që është moshën nën vjeqare, vlau diku 7 vjetë e gjysë, të fillojmë punës dhe t'i bëhëm kranonës. Dhe me shumë krenari, e them, puna e parë që kemi bëhë me vlau në amnin, ka qenë puna në pazarë, që është njëtë në punë me kolicë. Dhe që është në atë moshë një mundu, që t'i bëhëm kranonës, dhe njëtë në kohë ta krenojmë se sakrifica saj po e fryte, përshkak se djemë të saj, po jenë në rrugën e drejtë të Zotit dhe po fillojnë me punu dhe me i kontribu familjes, edhe pse ishte shumë vështirë në atë moshë. Por me vështirë ishte që shojmë nanën ashtu, për kundër mërzis, për kundër kushteve të vështira, ne në atë kohë mendonim se
duhet benim diçka që pos mbështetjes që t'i bëjmë familjes, të bëjmë dijet nona ma letë në momentet e vështira, në mungeset të cilën e kishe, mungesin ma të rëndësishën tjetë të soj në atë ku, sepse kishte vetëm 29 vjeqar, nona ishte 29 vjeqar edhe kishte mungesin e madhe, kishte mungesin e shoku tjetës. Ne edhe sot së mund t'ja zavëndësojmë. Edhe në këtë ku e mentoj shpesh, se gjithë ne jemi aktiv, po kemi kriju dhe familje, po kur vjen nata, ajo e ka prap një munges të madhe, sepse dhe meriton të që spaku, ta diskuton të me shoku në jetës babën, edhe për rrjedhat e jetës, po dhe fëmijët edhe shumë çka tjetër, kështu që edhe sot e mendoj që ajo ka një mungesë për shkundër që edhe ne si fëmijë kemi bën një moshë dhe mundohem që sa do pak, mos kur gjo, mos ta bëjmë nonën që t'ul kokën për shkak rrugtimit tonë të keq. Babi në atë kohë, unë kam qenë shumë i vogël, e kam një pengë, se kujtoj shumë mirë, nuk është koha si tani e teknologjisë që fëmijët janë më të pjekur se sa mosha që kanë. Ka qenë një smur me sëmundjen e leukemisë. Fatkeqësisht në atë kohë nuk kanë ditë shumë për kësë smundje. Është detyru të shkoj në Zagreb. Ka pas nevojë të transplantit. Por në atë kohë njerëzit nuk kanë lexu shumë, nuk ka pas, sikur sot, mundësi për ditë që edhe dhurimi i transplantit është një mundësi për shpëtu jetër. Kjo është një histori që edhe vonë e kam kuptu për nanës, e që fatkeqësisht ajo e ka vujt për brenda, në atë kohë s'ka pas kush, apo edhe jam frigu, do me thonë për me thonë, mundësin e transplantës i që bëjnë sot, edhe nuk rezikon jetën aj që e hep transplantin në rastet të tillat smundjes, por fati i madh është që shpëton një jetë. Për kundër smundjes, babi ka pas mungesën e një dhurusi në atë kohë, dhe fati ka deshtë që në moshën 39 vjeqare në rajetë, dhe kështu ka qenë fati jonë, kështu e ka përcaktu Zoti. Po si fëmija, si krye familjar në atë kohë, edhe pse kisha vetëm 8 vjetë, si djali më i madh në shtëpi, edhe sot që kam 44, është e njëjta përgjithsi, vetëm mendimi është i ndryshëm. Për shkak atëherë si kam qenë si fëmijë, dhe tash kam moshën e rritur. E thash më herët që në momentin që unë kam bëhë diku, ndoshta pak më shumë se 9 vjetë, ne kemi fillu punën dhe e të regon që jam mundu mi marë përgjithsit familjare. Qysh nga e ku, kam pas lanë avnin kra, dere në moshën e 38 vjeqarë dhaj, dhe kam pas një forë të jashtë zakonshme. Kemi qenë pandarë, dhe nuk ka qenë e letë, po dhe sot nuk është e letë, dhe nuk do t'jetë dhe në frymën e fundit, përshkak që na si njerëz në jetë dhe sot jetojmë, na mund kemi disa ndryshime, mund kemi ndryshojmë në mosh, mund ndryshojmë në pesh, në pamje, por kur vje puna e përgjësis, ajo ka të bëjt direkt me karakterin, dhe ne nuk mund ndryshojmë karakter. Ashtu që shritesh edhe kalitesh, dhe ti s'mund dyshon me. Dhe unë këtë po mundohen të bej që familja që është e shejt duke jo falendru Zotit si dhuratën matë mrekullushme që eksistan të kënjërzimi, mundohen të mbaj ofër, mundohen të shërbej, mundohen të edukoj, edhe krej këto falë nanës, ato që nanën e dhuraj,
ne mënduan t'i plasojnë të të tjerët. Nuk bej asgjë më shumë. Nuk ka kom bot i cili është përpjek ndër breza për mes penes dhe ormes për lirin, si që është kombi shqiptar. Lufta e shajt dhe sublimi e ushtrisë lirimtare të Kosovës është një vazhdimësi e përpjekjeve ndër breza dhe shëkullore. Edhe unë dhe Avnija vllau jemi rritë dhe eduku nga edhe nga familja nanës, po dhe nga familja e babit, se shërbimi ndaj dheut është obligim. Edhe pse në moshë shumë të re, unë e vetëm 19 vjeçar atë ditë kur kam dhënë betimin, dhe vllau Avnija 17 vjet e gjys, ka qenë një moment i jashtëzakonshëm. Që ne e falenderojmë Zotin që kemi qenë të lindur në atë kohë dhe kemi pas fatin që jemi pjesë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Shumë njerëz sot që kanë lindur pas luftës do dënin të ishin pjesë e asaj historie të lavdishme që bëri ushtria lirimtare e Kosovës. Dhe është normal që në momentet e tila edhe në generata jonë, po dhe generatet e maheshme, nuk e kanë shiku momentumin ekonomik. Fatkesisht shqiptarët, derin ku në tanimet moderne, kanë qenë në momentet vështira ekonomike. Po kur ka qenë pyetja dheu dhe kombi, nuk kanë mendu dy herë dhe ju kanë përgjigjë. Edhe ne si shumë familje shqiptare, jo vetëm Kosovë, po kudo në troje etnike shqiptare, të cëptuara pa drejtësisht, u përgjigjëm atë dheut dhe momentin që ne kemi pas dy dajt, Selmanin, Dëshmor dhe Salin, që ka qenë komandant i brigadës 136 Rugova, dhe gjatë gjithë kohës, vetëm sa kishte fillu lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës në shumë zona të Kosovës. Dajt ishin në rrjedhe atë qysh prej vitit 81, ishin dënumë prej okupatorit serb. Mandej në rrjedha dhe bashkëpunim edhe me familjen e komandantit legjendar Adem Jashari. Në sulmin e parë që kishte ndodhur në vitet 90-ta. Dhe kërkesa jonë ishte gjithçysh të bëhem pjesë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ishte frika se do të na dënoj koha. Ishte frika se në qovë se nuk behem atëherë, sot do vuaja shumë pëse si mbo pjesë o shtrisë shrimtore të Kosovës. Dhe kur dojtë veçanri Selmani e po që ne ishim të vendosur, ata kishim frikën në ato që si shishim rritë. Që ishim betë pa prindin kryesor, sakrifica, nanës dhe lufta e ka atë vetën. Dhe në momentin që e ponë që ne jemi të vendosën, atërë tha që nesër bënë gatëmi u bashku ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe pas saj unë erdha në shtëpi dhe bisedova me vllau Avnin. I thash na të buam gati sonte se nesër po marim rrugë. Dhe ai më tha që ku do shkojmë, thash, po bëhëm ushtarë të dhëtë. Po nuk mi kalëzojmë nanës. Tha, pëse s'mi kalëzojmë nanës? Thash, ka sakrifiku shumë. Dhe si shdo nanë normal që nga frika që humë djemë sepse lufta i bët vetat, thash, në momentin që i ka mendimet e frikës mërzis, kur ta kuptanë që dy djemë të saj ju kanë bashku dhe në shenë në një furë, ajo të e zavendësoj me krenari. Dhe ashtu vepruam. Unë isëm ju bashku më radhë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ishte momenti më i mirë i jetës tonë. Ti jesh krah patriotëve të më të mëdhtë kombit shqiptar. Nuk ka më krenari. Edhe pse s'ishim dini në përdorimin e armëve,
se shka do të të lufta, po zemra thojke dhe shpirti se duhet bëhemi ushtar. Dhe kështu munduam t'i shërbejmë, dhe është Zotit që kemi dhonë një kontribut sa do të vogel, edhe pse përpjekjet tona nuk do ndalen kur deri në qëllimin e plot, e qëllimi i plot i shqiptarve edhe drejta shqiptarve është bashkimi kombëtar. Në atë kohë ishte vështirë që okupatori serb të kuptoj nga cila familje rrjedh. Përkundër që ne ishim pjesë e luftës, ne duhet me ndonim edhe për familjen. Sepse e dinim se çka është në gjendje për të bëraj, ashtu si çka bërë në vrasje, burgosje e shumë çka tjetër. Në luftën ushtrisë shlimtarë të Kosovës, në çdo luftë, ne u detyronim për dorënim edhe emnat e ndryshëm, që vetë qenërisht, pos kontributit për atë dhe, ne dunim të mendonim edhe për mës të rrezikonim edhe familjet në shtëpi tona. Kishë kalu një kohë gjatë që si shimë po. Ka i herë, me një lojme, ajo që neve na interesojë më shumë, vetëm ajo në mirë. E diqim që nana e ka vështirë. Sepse dhe në kohën e luftës duhet jetoj, duhet për të ngrenë, duhet. E dishim që kishim lënë një barë të epër të madhe. Por, obligimi për çërby dhe besimi për krenari që mund ta ketë nana, na e letoj ke pak mendimin në sakrificën e saj. Dhe pas një kohë që ne kishim marë pjesë në aksionit e shumëta, edhe në rrugovë, po edhe në zonën operative të Dugagjinit, dhe në momentin që ne jo pomë, ishte një moment jo i letë. Edhe ishte ai momentin, ndoshta ai fundit, deri në shlirimin atë dhëtë. Ishte në diku 20 prilli, data 20 prill, kur ne ishim pjesë e luftës në Rugov, pasi që kishim tërhek shumë bashkë luftetar të plagosur rënë nga zona operative Dugagjinit, diku 38, dhe donim të shpëtonim jetën e tyre, sepse ishte obligim i madhë. Dhe me 19 prill, në vijat e frontit në qafë të Hajles, më mëronë dëshmor 4 dojë. Dhe aty pash nanën dhe një pjesë të familjes dojve, të cilët donit merë një rrugë, kishin dalë nga peja në rrugovë, donit merë një rrugë për Shqipni, prej malit zi. Dhe nana më pyti, tha, si shtë mësu me u da për jamnisë. Tha, na po shkojmë për malit zi, e pastaj do shkojmë Shqipni. Ka shjuve rruga mbarë, kokën basë, mos e këthe. Në qovë se ndodhë diçka, duhet me dit një nanë për shka ka lindje. Po në qovë se jo, do shihemi prapë. Fatë e deshte që natë mos vritemi në luftë, edhe pse shpesh e mendoj për qenë pjesë e historisë për jetëshme, duhet për qenë pjesë e kategorisë se dëshmorëve të kombit. Ata vetë janë historia. Ne vetëm kemë kry një obligim dhe tani është obligimi më i madhë se duhet të rujt atë rukëtem. Kurse dëshmorëve të kombit janë historie përjetëshme. Gjaku i tyre është vetë liria. Dhe kjo ka qenë momenti jo i letë, por nështëta në atë kohë ne vetëm ishim kalit për të thënë një fjallë
shqiptarë ndoshta ishin po ma burra. Dhe u ndim edhe na krenar që një nanë e tillë sakrifikoi shumë dhe na dha mundësinë që ne t'i përgjigjemi atë. Ata morën rrugë, ne vazhduam kontributin dhe pas një kohë Zoti Deshti, gjaku i dëshmorëve dhe erdhi dhe Liria dhe ne u bashkuam prap. Ne u takuam edhe në Shqipëri pas ramjes së katër dajve dëshmorë në qafë të Hajles në Rugov. Kishim një obligim shumë të rënd. Kishim 38 të plagosu ushtarë të ushtrisë shlimtare të Kosovës. Te palevisë. Fitoria me madhe e qonë besaj e ushtrisë shlimtare të Kosovës pas luftës në frantë shpëtimin e jetës të plagosurve. Ne o detyruam që të marim rrugë për Shqipëri, për kundër që ishe borë shumë e madhe, diku 2 metra borë, e 3 natë e 4 ditë bënëm rrugë për të arritë dhe në Shqipëri dhe shpëtu bashkëluftetarët tonë. Dhe pastaj na u dha diku 10 ditë pushim, për shkak se gjatë atij rrugëtimit dhe luftimit që patëm në Kufirin, Trekonçën, Serbi, Malzi, Shqipni, na u dha 10 ditë pushim dhe kishim nevojë normal që të rehabilitoheshim. Sepse kishim humbe dhe lanxë, ishim gjendje jo të mirë shëndetësore, po thuj se të gjithë. E njëtën kohë nga u dha mundësia që të shohim familjet. Dhe më kujtohet shumë mirë kur normal që s'kishim diçka tjetër dhe ne s'donim të ndronim ato që kishim veshur në që ishte uniforma ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ishte për çudit na shihnin në atë kohë në Tiranë njerëzit sepse ishte koha ndryshe atje dhe kur takuam nanën normal si nana për të pa dy djemtë e saj e cila nuk kishte shumë informacione sa jemi gjallë apo nuk jemi gjallë. Kishte pas informacione që ne edhe ishim vrarë në Rugovë. Dhe normal që ishte emocion. Ne kishim frikë se mos nana do na thonte që mos më largon. Po fatbarësisht ajo nuk ndodhi. Ne u çmallëm shumë. Kishim mërzi normal se kishim ra shumë dëshmor, edhe familjar. Por, çdo herë diskutonim me vllahun Amnin, çka në qovë se nana na thot që mos largohemi të rrim aty me nana, si do t'i thojmë. Dhe kjo ishte ndoshta, ishte një moment që ne edhe hezitonim të atakonim. Përkundër dëshirës dhe nevojës ta shohim edhe një herë nanën, motrën dhe vllahun Armendin. Por vendosim se duhet ta shohim se kemi obligim. Edhe në qoftë se na thot, ne vetëm një san do e pyesim nanën. Ndihesh krenar për dje? Ndoshta do të na përgjigjej. Po përgjigja e saj ishte po. Ndoshta do të na përgjigjej. Por fatbarësisht nuk ndodhe ajo. Ne i thamë nanës se kemi arë veç për 10 ditë. Na duhet kthehemi në atë dhej. Gjaku i dëshmorëve na obligon që të vazhdojmë luftën. Deri në shtire. Edhe në qovë se ndodhë, diçka. Nuk je nana e vetme që i falë djemë atë dhejot. Do besh nana, sikur të tjere që ndondijen krenarë, deri në frymën e fundit, që ke pas djem, ke eduku, ke rrit, ke sakrifiku dhe ja ke falat dhët. Në qovë se do jetojmë, do shihemi prapë. Zotë e deshti, ne jetuam dhe u takuam prapë në pejë.
Çdo herë që mendon me shërbyja të dheut, kur mos e mendon vlerësimin që të bën atë dheu për ty. Atë dheu është si nana dhe baba. Sa do që të bën për babën dhe nanën, është turp me mendu se çka do të bën nana dhe baba për ty. Njëjtë është atë dheu dhe kombi. Diçka kur është obligim, nuk ka kthim. Unë e thashtë jemi me fatë që kemi qëndë lindu në atë kohë. Sot do vuaja shumë, kur do ndëgjaja dhe shikaja luften sublime të ushtrisë lirëmtare të Kosovës. Ne jemi rritë në patriotizmin duke ndëgju dhe pa se si kanë luftu shqiptarë në dërbreza, nga Skënderbeu dhe Knej. Dhe asë njëherë nuk kemë pritë dhe asë nuk presim. Që atë dheu në kthej në shpërblej me qka do qoftë ajo. Dhe Zotit mos ketë nevoj, se askush në botë nuk e dëshiron luftën. Por në qovë se do jetë nevoja, ne do t'i përgjigjemi prapë. Edhe pse, tani, dhe kisha shumë avështirë. Sepse isha mësu, me amnin t'jem kuda. Por dhe kjo ka jeta prap. Ndodhi sprova, ndodhi smundja, ndodhi mos trajtimi i duhur në atë dhënë e tina, dhe a i kën nga kjo botë. Dhe tani, ajo është mesin e njerëzve madh dhëtar të kombi shqiptar në varrezat e dëshmorëve në Gloçan. Është afër Shkëlqenit, është afër Luanit, është afër gjithë atyre të cilët nisin luftën për shlirim dhe në dhanë forcë e në të reguan se sa i shetë është atë dheu dhe kombi. Normal që mungesa e vllaut është e pazavendësush. Malli është shumë i madhë. Po kërë me ndaj se qdo ditë shkoj e vizitoj në varrezat në Gloçanë, dhe e di që është ofër dëshmorëve të kombit, edhe malli, edhe mërzia, edhe mungesa, me zvogluan dhe më kthejnë krenari. Sepse e di që atje ka ma mirë, ndoshta se ofër edhe vllaut të tij Adnanit. Ne para se të vitë kjo sfidë, para nesh e para gjithë kombit shqiptar dolën nevoja e tjera për poshlirimit të dheut, për shlirim dhe bashkimin në trojeve etnike shqiptare. Si familje, edhe aty në thirë ju përgjegjëm. Avnia i kaloj gjitha sfida. Ishte pjesë edhe ushtri shlirimtare për përshev me dvejzë dhe bëjanovës. Dhe një formë ishin pjesë edhe ushtri shlirimtare kombëtare. Ndoshta për të përmbyllë misionin e tij sublim, duke i shërbyer atë dheut dhe kombit. Dhe në vitin 2018, tash edhe pak ditë, bohen 4 vjetë, kur vllau ndoshta e meritonte një trajtim dur, shëndetësor. Të ke fundit nuk ishte vllau im, ishte gjali i atë dheut, ushtari i trojeve, dhe si çdo qytetar tjetër e meritonte një trajtim dur. Ai kishte, s'kishim dëgju asnjëherë, as në kohën e luftës, që për ndonjë ankesë të ndonjë dhimbje të mëshme. Dhe me datën 11 dhjetor, a i pati një dhimbje të madhe të kokës. Dhe kur më tregoi u befasova. Dhe unë i thamë që po vi dhe po shkojmë bashkë dhe në spital. A i më tha që se unë një vit më para kam qenë i sëmur me smundje të rëndë mëlqis. Fati deshti që të kam disa dokumentacione dhe trajtona në Gjermani.
dhe për mos më ngarku ai më shumë, se isha trajtu shumë, tha jo, do shkoj vetë dhe besoj, tha, do të më trajtojnë dhe do të përfundoj ashtu si duhet. Dhe pasi që ka shku në spitalin e pesë, është pranu me datën 11, në vend të trajtimit ka marrë neglizhencë. Ka qenë një djalë, diku 2 metra, e kam pa në aspektun fizik, dhe e kam parëgjiku dhe e kam thonë shko të shpia që ti s'ki ku gjo. Kura në shpi, fatkësir ka psu gjak derdhe në tru. U mundum shumë, ne situatat të tila kishim mendu që ndoshta mundet me nëndodhë gjatë luftës. Në qovë se njerë i bjen, ne dojmë mas duhet të mas talojmë në dorë të armikut dhe të krijojmë mundësi ndime si bashkë luftetarë. E kishim mendu në çdo luftë si në Kosovë, po ku të ndroje. Asë njerë se kishim mendu që do të vije koha pas lirimit dhe ne do t'i drejtojmë një institucioni shëndetësor për një ndim jetike, në vend të saj do marim neglizhencë dhe vlau në do t'ketë mundësin e trajtimit. Se paku trajtimi, se të ke fundit, shërimin se pari e bon zoti, mandej mundësi dhe trajtimin që e bojnë mjekët dhe spitalet. Nga aty u transferu në Prishtinë, vazhdoj e njëjta, neglizhencë. Jo vetëm ndaj vllatim, nuk ka familje shqiptare që në Kosovë, në një farë formë apo tjetër, nuk është neglizhuar. Ajo që e rëndoj ma shumë, është data kur unë mendova që ta të krijoj mundësi për trajtim jashtë vendit. Në atë kohë nuk dishin për spitalin në Turqi dhe nuk kisha asnjë informacion. Po duke ditë njës prej trajtimit tim që është bërë në Gjermani dhe një doktor që është me renome ndërkombëtare, ai na krijoi mundësinë që ta dërgojmë në Gjermani. Dhe ju drejtova ambasadës gjermane me një kërkesë për një vizë. Ishte momenti i parë që unë largona nga spitali, sepse qëndroja 24 orë afër tina. Dhe kur tek ambasada gjermane me thanë që nuk ka mundësi të marrë vizë për të trajtu, ajo ishte momenti më i vështirë i jetës. Ky peng me hanë gjithë jetën. Sepse me ndoj e ka meritu që ta ketë një trajtim duhur. Fatkecisht, ne si shtet, jem qyshja. Tishte vlau nacionalitet tjetër, Gjerman-Italian, do kishte këtë mundësi. Dhe, normal që reagun mediat, të gjitha mediat në atë kohë, për refuzimin e vizës, pasta e reagoj qeveria Kosovës, dhe na u premtu që me datën 2 janar dhe marim një vizë. Fati i ti, përcaktimi Zotit, e deshti që ajtë ndroj jetë me datën 31 dhjetor 2018. Humbja vllaut nuk kishte, ishte dhimbje madhe, po prap vazhdoj për të rëndu dhimbjen time si vlla. Ajo ishte që mjekët në intenzive në që ku kemë Prishtin, kishin bërë shkele ligjore, kishin hek vla nga aparatat, që nuk u zojnë të bërë një gjëtë të tjilë, pa një oftimin e familjës. Dhe kjo ishte një goditje e ranë për mu. U mundova gjej forësen, dhe të them që ti ike, por unë e pafësha, shqiptar, vlazen, që që jem konon dhe te, sepse do të njepim forës.
Ku mëndova të gjej forcën për të pritë e për cil mira shqiptar nga trojet etnike dhe diaspora që kishin arë në ceremonin që e mbajtën palestrën Karakaç, varimin Gollxhan dhe të pamet si që është traditë shqiptare. Pas një kohë, unë si vlla reagova, dëshirova që vlla jemë bet kurban, që mës t'i ndodh askuj mo, bëmë një padi, por nuk tham shteti, po tham institucionet përkatëse, edhe sot dhe kësaj dite, na si familje nuk kemi marrë asgjë, por ajo që kemi marrë për vllaut, pe vllaut është krenaria. Edhe unë, edhe nana, edhe motra, edhe vllau, po besoj, edhe fëmijët tanë, edhe breza që do vinë pas. Ishte era e parë që e ke një nën. 31 dhjetor 2018. Ishte era e parë që e ke një nënën. Vllau veç kishte ndryer jetë. Dhe normal aty kishim shumë familjarë shqiptarë që vishin çdo ditë. Dhe unë mora telefonin dhe dola jashtë spitalit edhe e thira nënën. I thash non, amnia është keq. Por në qovë se ndodh, do në mja dhonë besën një një tjetrit, që s'do në më umërzit. Dhe nona si nona, ta që është e ka përcaktu Zotit. E dhja që për gënjë nona. Por nuk gjeja formë tjetër. Mendoja që ta përgadis, që në momentit që ajo ta kuptoj, me të vërtet jemi të fort. Edhe kisha nevoj që nana tjetë fort. Sa do morë që të kemi, forca nanës për ne është sublime. Dhe normal që, kur atë shumë njerës kanë shku në shpe, që e njoftu, për humbin e vllaut, dhe unë e kisha bisedu me familjarë që nuk doja ta vëroj se asë një formë nesër. Doja ta përcjellja ushtarin e lirisë ashtu si që meritonte. Dhe nona nga frika që nuk po e dërgoj në shtëpi, me telefonoj. Dhe i thash nonën, amnia do tjetë një nënë shpe, nuk po tash në shikryt, asë mos më shë në shikryt. Besën ja kemë dhonë një tjetërit, po ma jepë mundësin të apërcili avnin ashtu si që mëritan. Ashtu dhe ndodhi. Nona vishë më tha, Zotë e paska deshtë ma shumë se na. Dhe, kur arritëm në shpe, ishte moment i vështirë. Por ishte çësh një forcë në sytë të nënës, ishte moment pos emocional, por dhe forcë. Kishin ora shumë njerëz, e veçanërisht, sytë i kishim të vajzat e avnisë. Unë e shpesh e tham, e do e tham, sa të jenë taj, mbesat e mija tona dhe ema, janë pikat më top të tjetës ta. Përshkak që janë i vetë mishaj, i shoku të në tjetës avnis. Dhe gjetëm forcen, të falendru Zotit, dhe shqiptarve, sepse na si familje, frigohem që ndërimi shqiptarëve shumë më i madhë se kontributit që na i kemë dhonë atë dhe kombin. Kontributit është obligim. Ndërimi vjen prej shpirti. Dhe është Zoti që këtë ndërim që kemi ku do në botë prej shqiptarëve ta kthejmë në qëfar do forme prap duke vazhdu e po mundohem të vazhdoj të shërbejmë atë dhe kombin.
asnjëherë se kam menduar t'ia kthej se pari nanës shpinën e asat dhe. Fëmit jam detyru pas rasti, vetëm tani rasti vllat t'i dërgoj në Gjermani. Por nanës zë ja kthej shpinën kur e asat dhe. Kudo që do të shkaj, e çka do që do të bëhe. Në momentin që ndrojmë jetë, aty ku na flanë shpirti dhe trupi, është atë dheu. Ti mundesh me shku në kretë botën, por vetëm një amanet e ki, dua të me vërosni në dhante. Dhe kure ki këtë, ti e dinë se sa i shajt është kjo vend. Mund t'ja këthe shpirnin për një kohë të shkurt, pëndoj një aktivitet, por asësis me ndaj, që atë dheu ka faj për momentet e vështira të sprovave që ne kemë kalu si familje, po edhe si kom shqiptarë që jemi. Shpresojmë në institucionet e krijuara, falë gjakut dëshmorëve, që vit pas viti do përmirsohen dhe do dovijej ajo që kanë dirë dëshmorët. Kosova, amanet, amanet Kosova. Nana, si s'do nana, asë njëherë nuk është anku, për kundë dhimbjeve të mdhaja në shpirtin në saj. Gjithmonë nanat sakrifikojnë shumë, po asë njëherë nuk ankuen se frikohen, mos po i ngarkojnë fëmijën. Edhe kështu është, njëna prej nanave është nana ime. Fati i saj i tillë, në shumë sprova, tani me para 5 muajve, nuk ka qenë mirë me shëndet. Ka pas nevoj për trajtim mjekësor. Kishte dëmtim të nasave. Dhe në pej, kishte shku për të marrë një injekcion, kince për shkak të infekcionit që kishte në unaza. Pas marrës e infekcionit, fatkeqësisht, pat pasoja të ronda, dhimbje të mdhaja, dhe sa frigun që për humbim edhe nanër. Ishte edhe ne që ku ke për dhe tit, dhe në një moment unë mendova se duhet bëj diçka më shumë. Sepse këtu nuk janë mundësit, të mos thëmë nuk dojnë të kryjnë shërbimin, ashtu si që kam betimin, dhe dërgum nanën në Turqi. Atje trajtun për një muj, fati keq duhet të vazhdoj trajtimi edhe për një kohë. Dhe është zoti që te këtë infekcioni, sepse infekcioni është njëri ndër shkaktarët më të këqi, të mos ta them fjalën e fundit vdekjes, e pastaj duhet ta bëj një operim që mos t'i hum këmbët. Ne kemi hapë një fondacion me emrin Amni Hyseni, kam mendu se emri i tij nuk duhet shuhet, kam mendu që dëshira e tij për kontribut duhet vazhdoj dhe në këtë formë prap po mundohem të jemi në shërbim. Pas më dal force të jemi në shërbim në një formë tjetër, në petkun e humanizmit. Zotit për forcën ka dhënë shumë forcë. Ju kam thonë shokëve që kur shkoj nga kjo botë frigohem se jam i shumë bërqë. Më ka dhënë forcën, ka rujt mendin. Kuj tjetër nanës ti thëmë nanës, faleminderit është pak, ma shumë i kështë thonë në falë, sepse ndoshta do duhet bëjë më shumë për ta. E ndoshta kemi bëjë pak. Dhe shqiptarëve, ku do në botë, kur Zoti më si hupë. Na bashku, të bashkum kofshim, për mi shërby atë dhe kumbin.
Jetën kohë faleminderit televizionit tuaj për mundësinë që më dhatë që të dërgoj mesazh tek ata që sprovohen, besimi te Zoti dhe vazhdimi i rrugës duke i shërbyer familjes, atdhaut dhe kombit shqiptar.